Që cilët i kanë kryer gjithë studimet në Gjermani, dhe që të pestit janë kthy në Kosovë, të pestit janë duke punu këtu fuqishëm, edhe kjo është motivi kryesor, dhe me thonë që na bën të kënaqshëm, na bën për me investu edhe për mos më nalë, kjo është. Janë rritë në Gjermani edhe janë kthy në Kosovë. Realisht... Pesë fëmi. Pesë fëmi, tre djemtë të vllaut, dy janë të mitit, do me thonë që tre djemtë, dy të vllaut edhe një imi, kanë linë në Kosovë, mirë po kanë shku si fëmi, realisht Adriani veç ka shku si me një mujë e gjysë në Kosovë, ndërsa Genti është lindë në Gjermani, ndërsa të vllaut Fatos edhe Jetmiri kanë lindë këto, mirë po kanë shku dhe këta si fëmi në Gjermani, ndërsa Armiri ka lindë në Gjermani, edhe që të pestit i kanë krye studimet në Gjermani edhe të pestit sot punojnë në firmën Relux. Kjo është fantastike. Do me thonë është një staf i kualifikum, një staf shumë i mirë që na po bën... Po ndoshta sa ndiheni krenar? Po jemi shumë krenar me këta, se do me thonë kur dihet që sot në kohën tonë gjithë të rijtë veç kanë.